Rikthyer përsëri në këtë transmetim të drejtë për drejtë në Studio Live, padyshim që po flasim për zgjedhjet, por do të ndalemi vetëm pak sekonda në qytetin e Lezhës, ku me sa duket ka patur një ngjarje të rëndë shqelluar me breshëri automatiku në drejtim të automjetit të makinës të ish-deputetit të Partisë Socialiste Armando Prenga. Elvis Hillen, gazetarin e Report Televizion, e kam gati në këto momente për të na raportuar më shumë detaje në lidhje me këtë episod që është regjistruar në Lezhë. Visit për shëndes, jemi drejt për së drejti bashk. Çfarë mund të themi në lidhje me këtë ngjarje? Ju përshëndes. Arbër, në fakt vetë fjalë për një ngjarje që ka ndodhur rreth 60 minuta më parë në Fushkuqe të Kurvinit, ku është qelluar me armë e zjarrin e drejtim të automjetit në cilën udhëtonte ish deputeti i Partisë Socialiste Armando Prenga. Fatmirësisht nga të cenat nuk ka persona të lënduar, ndërsa ky fundit i është drejtuar më njëherë komisariatit të policisë të Kurbinit, ku ka bërë edhe denoncimin për katës në atë çfarë kishte ndodhur. Bëhet fjalë për një person i cili ka qenë me një automjet tjetër dhe gjatë lëvizjes ka qelluar në drejtim të makinës së ish deputetit. Ai është një 29 vjeçar i cili tashmë është identifikuar nga ana e policisë dhe po punohet për lokalizimin dhe kapjen e tij, ndërsa bëhet me dije se është qelluar me armë zjarri e pistolet disa herë në drejtim të automjetit të ish deputetit. Motivet e ngjarjes mbeten ende të paqarta, por ka dyshime se çka lidhet me zgjedhjet, pasi ka patur një konflikt ditën e hënë në kazazën e Kurbinit gjatë numrimit të votave, mes të cilëve ka qenë i përfshirë edhe babai i 29 vjeçarit që rezulton të jetë autori i dyshuar i kësaj ngjarje bashkë me personat e tjerë e përfshirë dhe ish deputetin, çka edhe policia po heton në këtë drejtim. Mjelvis, apo të kesh të rejat të tjera, do lidhemi për sëri bashkë për të ndalur më gjatë dhe për të sjaruar më pas edhe dinamikën e kësaj ngjarje të rëndë që fatmirësisht nuk ka patur të lënduar. Faleminderit.